përshëndetje për të gjithë shikuesit të TV-s. Sot këtu në sheshin e Prishtinës komi pyet qytetarët se cila është ëndra e fundit që ata e kanë pa. Ëndrën e fundit nuk ka ëndra fatkeqësisht. Kur? Na është ashtu për zimin kallëzu. Jarran. E ti? Unë kur të heci shumë, veç fletë anas. I shondra më nuk sa. E ka largu pe jandra më të. Falim dhe. Hajdi, falim dhe. A shë andra? Shë valohi. Hajtë kalë zaman jandra. Valohi, e këm po prom një shëq, në avion, u shku për Suedi. E unë ka drej për një 3-4 ditë, tha, bëj ke aeroplani, tha, bom, bom, se me t'ke pajlë. Tha, kështë po tra nëme, e anisën, tha, po lutën, tha, dhe, kështë pështjen dhe qenë, dhe me shamia. Për që ndu për pjesë për tute, kërë anisën këtë avion, tha, po lutën, kërë zhëpëm, tha, në të këtha, po rehen këtë shumë lakë, tha, vëllohë në pështu, tha, ju, këtë që ato u lutën e ju bodë duaja ka bodë. Hajtë të regën ma ondrën e fundit që ke po ondrë. Ondrën, se di, vëllohë, së më kujtuhet, ju. Vëllohë, së si, së nuk shë ondrëla. Ju. Hajtë të regën ondrën e fundit që ti e ke po. A shë ondrën? Po si Armen Vitia. Armen Vitia ke po ondrën? Po, gjyshtë dhe 7 ditë. A shë ondrë edhe ondrë e fundit që ke po? Ondrë bile kun po, 2 dekun pravëm i kun po. 2 dekun, shok. E dhe shë ki se je dek. Mi për zonët, për adresi, për më thirin, hajta, më s'keshtë. Ondrë e fundit që ke po? U vëllojnë nuk shë ondra shumë pak. Dhe qa? Vëllojnë rëmë, se ljona më punë dhe kështë që së mbjell men me menu për të. A më të rëgën ma si veçra fjalla për gjumë, ondra e fundit që ke po? Ondra e fundit që kom po? Sho shumë ondra, ama e fundit të kom shumë interesant në diqka. Hajtë të rëgëma? Jëmë kënë të piqaj, me Kim Jong-unin, edhe më ka vetë që është po të shkën dhe kërti Kimi. Së njëmë stomatolog, për më dhe studenti stomatologjist, edhe më ka bo pytje për stomatologji. Fa, sha ondra shumë, shumë kërtuat. Në një që e ke mojtë menë, se zakonisht i harrojmë? Po qaja që i harrojmë, do të më kujtuës. Ajme më këndhejt për anjohën, është në shka bregatitës. Andrë, e pa, e këm pa djallë në andrë. Qysh e pe? Qysh, si të flëtëru. Kush ka i ke? Po kush ka i ke tash? Ajo andrë është... Ajo andrë është, të më sënë dhe tash, apo të mësa ju në i tregimën, apo... Ani, hajtë të regëm andrë e fundit që ti e ke po. Andrë e fundit? Po plesë nuk shuaj në andrë. Alloj, po që vre, po rrim shumë, po ingujem loj, me tane kërë po bijem, tane së po shumë asë andrë. E ti? Në qohëm, bime ranë, e qohëm ma ranë. Pse? Se që ashtu? Dhimë më posuna. Deshtë ka thonë ma letë po bje, që kur po quëna. Me qëfar do me thonë? E, me do me thonë mosha. Mosha do me thonë, pleshëria, do me thonë që është pak ma i freshtë, që ta shkina nga matë freshtë, që po shëtitnit ka pak, po esim nga pak, kur po bjem të nëjë po flenë pak për anohme, aty që ata të nëjë për qomit, të i sot qomit, të i tapim kafen, dhe të zgjomit, dhe të pastromit, o shumë rënë. Ato keni me përjetuën, nëse keni ymer dhe shala keni, keni me përjetuën dhe vetë. Masi është edhe fjolla të gjumim, a ke ondrë në fundit që ke po, a shë ondra? Nuk shë ondra, heq. Heq? Po fleshe rahat. Shumë. Po apo më të rëgën ondra e fundit që e ke po? Ha, ha, problem është ondra në fundit një gjithë. Pa i thashti që farë ondra shomin, a shë ondra të punu e të... Të balavacu me jetën që shtë zdi që ka thamë, për mëjë nuk më kujtojë të ondra. Nuk jetoj fort me ondra në. Apo më të regonë ondra në fundit që e kje po? Ma të s'kom po ondra me të ndrejten, s'pëm kujtojët. Ondra në fundit që e kam po, ka qenë që më marrë shtë në Prishtinë. Edhe që e ka marrë për urqinit. Të, apo më të regonë ondra në fundit që e kje po? O, ku marru. Nuk shë ondra? Ja. Hajtë të regonë ma... Ondrën e fundit që e ke po? Shë ondra po. Heç kur? Ondrën? A shë ondra? Shë. A po të kujtohet? Po.
Hajde, akoma të rëgëm pak. Jo, ka qenë shumë e mirë, po s'po di që thash. Nuk është, s'po di. Së të sunë e më të përgjish, nuk e di, nuk është që i maj me ndonëra, diçka. Më të izoj? Që ke po ndërë? Ndërë, s'po di. Për ndërë. Nëjë centralitetit ma mirë se ndërë, vine shkojnë.